Kemi mbështetur direkt punësimin e mbi 12 migrave. Nga të regrutuarat në administratën publike në vitin 2023, 48% ishin gra, ndërkaq në vitin që lan pas 2024, 63% gra. Dhe sado që sot gratë në Kosovë zënë më shumë vende udhëheqëse se më parë, pengesat mbeten. Adresimi i padrejtësive dhe pabarazive gjinore ka qenë në qendër të punës tonë si qeveri, dhe gjatë këtij mandatit të parë të plot kemi bërë shumë hapa që nuk janë të vegjël. Kemi mbështetur direkt punësimin e mbi 12 migrave. Nga të regrutuarat në administratën publike në vitin 2023, 48% ishin gra, ndërkaq në vitin që lan pas 2024, 63% gra. Mbështetëm punësimin e mbi 4.000 personave, prej tyre 55% gra, të cilët nuk kanë pasur asnjë antar të familjes punësuar. Të shtesat për lehona dhe fëmijë kanë përfituar 400.000 fëmijë dhe gati 70.000 gra nëna të reja lehona përfituese, prej tyre 2/3 të papuna. Dhe rreth 100.000 gra gjithsej, si rezultat i shtesave, kanë hapur gjirllogari bankare për herë të parë në jetën e tyre. Dhe sado që sot gratë në Kosovë zënë më shumë vende udhëheqëse se më parë, pengesat mbeten, dhe ato pengesa nuk janë vetëm ligjore apo politike, por janë të skalitura në vetë mënyrën se si funksionon pushteti. Janë strukturore në hapësirat ku merren vendimet, janë kulturore në mënyrën se si gjykohen gratë për fjalën që thonë, për mënyrën si flasin, si vishën dhe si qëndrojnë. Dhe janë institucionale, sepse sistemi që ka ndërtuar të kaluarën vazhdon ku më shumë e ku më pak ta komandoj edhe të tashme. So much progress has been made in Kosovo, both generally in terms of women's rights and empowerment, but also specifically within the public sector. And I thought some of the examples which you gave were incredibly powerful and demonstrate why this is not just a question of equality, but it's also a question of quality. Within the way that decisions are made and this country is run. Nevertheless, globally, as we know, women remain very underrepresented in leadership roles, including in my own country. According to the UN, women only hold 26% of senior public administration positions worldwide.